Ka deklaruar se nuk jam bash i pafajshëm për ju që shkohët prokurori. Edhe në parim, gjatë administrimit prova, është e vërtet se ju bash që ashtu që shkohët prokurori, po pak edhe ma ketë se që shkohët prokurori, edhe ma vrafë se që shkohët prokurori, edhe ma krishtu se që shkohët prokurori, edhe shumë ma ketë se shkohët prokurori. Arsyja është e qarë, për shkak se zakonisht për shkrimit tekstual dalën shumë nga shiqimi vizuel. E shiqimin vizuel që e këna botë të video incizime ka dojnë shumë atë nërshëm se që është përshru në dështë edhe me tekse në atë kursës. I akuzuar i dytë gjatë në mbrojtës ti qdo herë ka dhonë një arsyetim duke ju studuar vetën se kanë qenë në ndikimin e drogës, lëndimet e sajë. Janë dëmbët fyrje, këfutje e policës kurizore, gjarderdje në kokë, e ta më pastaj për shkrimin që e ban të vendimet tjera, lëndim syrin e majtë, syrin e djatë, kur kofshën e majtë, kofshën e djatë, vendime të qafa, lëndime edhe të më poshtë, lëndime për mbrapa në shpin, dhe të shqie që aty ka qenë një vrasje shumë mizore. Konsideroj që ndaj dytë pandeurëve të shpovët dhe një kapitar. Një numër i madhe kolegëve refuzuan të jenë pjesë dhe të morën në rita publike. Lidhë me këtë qështje, kisha pranu s'paku 1800 SMS, 600 për të cilve donin që bashkëshortja imi të kishte fatin e njëjtë marigonës, 300 për tyre dëshironin që vajza ime po ashtu të ketë njëjtë fat. I vetëmi moment kur orbi shihet me shkap, jënë veç 6 sekunda ku e merë nga dhoma ku e ka pas dardone. Po orbi nuk kim shana se ka. Orbi ka qenë djeni për kamerat. Po, orbi është e rrugë, svitarit, është kjo edhe njëherë balis dardonet, i ka marë sanet e veta, po si ka he kamerat. Kjo s'ka qenë një si IT-s, si ka he kamerat, s'ka do është me pëshek prova. është lajnë grunë polici. Si kur se kishdo është me me shmonë vetë për drejtësi si kishe e ka të kamera dhe kur njëtë se këshim kuptu që ka kam dohën për tëtë. A ki ti s'ka beshtu? Jo, shpre e ka që vabë e një keqë, ato që kam dohë, një keqë, ki ku me ndu ka qënë. Në kënë qatë që thamë, që s'po bjerë.